perandoria mongole. Një barbarie e madhe mbërtheu dhe tronditi botën. Mongolët e etur për gjakë dhe të prirur për shkatërimin, ishin autorët e miliona masakrave. O kush ishin ata? Si lindi kjo perandori që e friksoi botën? Zanafillën e kanë tek njëri quajtur Genghis Khan, i lindur te muin 1162, 18 gusht 1227, në Mongolinë e sotme ishte themeluesi i perandorisë mongole, e cila u bë nga perandoritë më të mëdha në histori pas vdekjes së tij. Ai erdhi në pushtet duke bashkuar shumë prej fiseve nomade të Azis Verilindore, pasi themeloi perandorinë edhe u shpall Genghis Khan. Ai u kap disa herop, mbas shumë peripecish arriti të shpëtonte. Genghis Khani nisi një luftë brenda fiseve mongole dhe pasi u fuqizua, ai bashkoi të gjitha fiset mongole. Nën Genghis Khan, perandoria mongole u rrit për të përfshirë Azin Qendrore, pjesë të lindjes mesme dhe lindje në kufit e Gadishullit Korean. Zemrat e zemrës së Indisë dhe Kinës, së bashku me mbretërinë Goryeo të Koreasë, mbajtën për herë të fundit mongolët. Në 1227, Genghis Khan vdiq, duke lënë perandorinë e tij të ndarë në katër khanates, që do të sundoheshin nga bijtë dhe nipërit e tij. Këta ishin Khanat e Hordisë së Artë, në Rusi dhe në Evropën lindore, Ilkhanat në lindin e mesme, Kagatai Khanate në Azin qendrore dhe Khanate e Khanit të madh në Mongoli, Kin dhe Azin lindore. Genocidi shkatërrues mbi muslimanët. Genghis Khani ishte njëri nga luftëtarët më kriminel që një historia. Ai ndërmori genocidin shkatërrues mbi muslimanët. Genocidi i tij vazhdoi për disa dekada. Muslimanët u vranë në mënyrën më brutale. Gratë u përdhunuan dhe fëmijët u torturuan. Mbi 5 milion musliman u vranë nga Genghis Khan. Historia këtë e ka shënuar si genocidin më të keq, i cili ka derdhur gjakun e miliona njerëzve të pafajshëm. Qytet pas qyteti, muslimanët po spastroheshin dhe po vriteshin. Më shumë se 5 milion musliman u vranë nga Genghis Khan dhe ushtria e tij kur sulmuan të tre qytetet njëri pas tjetrit. Ato qytete ishin Nishapuri, numri të vdekurve 1.747.000 persona, Bagdati, numri të vdekurve 1.600.000 persona dhe Herati, numri të vdekurve 1.600.000 persona. Qytetet dhe komunitetet si Beli, Kiva dhe Harani komplet u shkatëruan. Ta ushtar vrisnin muslimanët si kurse që njerëzit shkelin mbi milingonat. Lumi tigër dhe Ufrat u bëj kuq si gjaku. Aq shumë gjak kishte gjithandej, sa që lumenjt e tigrit dhe Ufratit, të cilët sillnin ujë për popullsinë e atyre vendeve, tani më po sillnin gjak të kuq. Për 40 vite, Genghis Khani dhe ushtria e tij vazhduan genocidin kundër muslimanëve. Qyteti i bukur i Bagdadit ishte pothuajse i shkatëruar, bibliotekat të mbushura plot me libra dhe dituri ishin bërë hi. Ndërtesat e ndërtuara me mjeshtri që më parë u përdornin për tregti dhe arsim, tani përdoreshin për masakra kundër muslimanëve. Genocidi kundër muslimanëve quhet sot si Holokausti mongolo-tartar. Genghis Khani dhe ushtria e tij pothuajse pushtuan botën muslimane. Muslimanët në anën tjetër ishin të përçarë, duke luftuar ndërmjet njëri tjetrit. Monarku musliman, Khawarizmi, ishte lider i dobët, mirëpo as kalif Abbasid Mutesimi nuk i ofroi dot ndihmë sepse ishte i lumtur që do binte perandoria e shahve. Liderët materialistë dhe të korruptuar musliman ishin arsyet pse humbën muslimanët në betejat me mongolët. Khawarizmi nuk kishte asnjë shans të qëndronte vetë përballë mongolëve dhe kalifi u arratis pasi e kuptoi se nuk do të mund të bënte ballë. Kjo gjendje patetike e liderëve musliman në atë kohë çoi në rënjen e vendeve muslimane dhe çoi në një genocid ndaj miliona njerëzve. Genocidi filloi me 1218, kur mongolët filluan të spastrojnë muslimanët. Muslimanët ishin tepër të friksuar nga mongolët, ku një mongol i vetëm ishte në gjendje të vriste 100 burra. Shpejt pas saj, mongolët që në gjendje që të sulmonin Azin qendrore, Persin, Gjirin, Delhin, Budapestin dhe Kievin, edhe Ungarin. Por mongolët nuk vrisnin vetëm musliman,
por edhe të krishterë. Giovanni de Plano Carpini, i dërguari i papës në kanin e madh, Mongol, u thoi në për Kiev në shkurt të vitit 1226 dhe shkroi. Ata, mongolët, sulmuan në Rusin, ku ata bën kërdit madhe duke shkatruar qytete dhe fortesa dhe thernin bura dhe ata rrethuan Kievin. Pas i kishin rrethuar qytetin për një kohë të gjatë, e morën dhe i vran banorët. Kur po udhtonin në prat vënd, arritëm në për kafkat panumërta dhe kockat të njerëzve të vdekur në për tokë. Kievi ishte një qytet shumë i madh dhe i trashëguar. Por tani është zvogluar pothuajse në asgjë, sepse atje, në kohën e tanishme, ka 200 shtëpi të pakta dhe banorët të mbahen në sklavërit plot. Ala Kukan, nipi i Gjengis Kanit. Si do qoftë, gjërat ndryshuan më vonë, nipi i Gjengis Kanit, Alaku, kishte shkatëruar Bagdadin, ndërsa nipi i ti, Bereku, konvertohet në Islam dhe u ngrit në luftë në mbrojtje për muslimanët. Ai ishte njëri prej shkaqeve që gjyshi i ti të humbte betejën e Ain Jalutit, që ndodhi në vitin 1260. Më vonë, imposhti ushtrinë e Alakut në rajonin e Kaukazit. Gjendja e muslimanëve ndryshoi fal konvertimit të Barekut në Islam, edhe konvertimi i ti ishte fal disa tregtarëve anonim, të cilët i prezantuan atij Islamin. Pas kësaj, Islami u përhap drejt Rusisë dhe Europës lindore. Shpata e fes, Muzaffer el-Kutsi. Në historinë e mongolëve dhe tartarëve, nuk mund të harrohet pa u përmendur sklavi që u bë sultan musliman dhe i luftoi ata. Ai ishte Saif ad-Din Muzaffer el-Kutsi. Ai ishte me prejardhje turke. U kap rob nga mongolët gjatë rënjes së dinastisë së Kuarizmit në vitin 1231. Ai u dërguar në Damask të Sirisë, ku ju shit një tregtar i sklevërish egjiptian, i cili më pas e shiti atë në Aibak. I shitur për sklav në Egjipt, ai më pas luftoi derisa u bë sultan për më shumë se 20 vjet. Ai ishte i shquar në mposhtjen e kryzatës së 7, që pushtoi Egjiptin në vitin 1249-1250. Kur Egjipti u kërcënua nga mongolët në vitin 1259, ai mori udhëqen ushtarake dhe më pas e rrëzoi sultanin 15 vjeçarin Sultan Al-Mansur Ali. Qendrat e fuqisë islame në Siri dhe Bagdad u pushtuan nga mongolët edhe qendra e perandorisë islame u transferua në Egjipt, e cila u bë objekti i tyre i jashtëm. Qutuz u dhoqi një ushtri egjiptiane të mamlukëve në veri për t'u ballafaquar me mongolët, duke bërë një pak me armikun e gjatë të Egjiptit, kryqëtarët e kryqëzatave, derisa të mbaronte lufta me mongolët. Beteja e Ain Jalutit u zhvillua më 6 nëntor 1260 në Galile juglindore mes ushtrisë egjiptiane mamluke dhe mongolëve. Mongolët u mposhtën shumë rënd nga forca e Kutsit, në atë që është konsideruar si një nga pikat kthese të historisë në triumfin e muslimanëve. Kutuz u vra më pas nga një udhëqës i mamlukëve, Baybarsi, në udhëtimin fitues të kthimit për në Kairo. Megjithëse mbretërimi i Kutuzit ishte i shkurtër, ai ishte një nga sultanët më të popullarizuar të mamlukut në botën islame dhe mban një pozitë të lartë në historinë islame. Për të do të flasim më gjërë në një shkrim tjetër. Në fund, princi Tughluq, një islami. Arshadut Din ishte një klerik musliman. Ai u bë shkak që të konvertohet në islam princi mongol Tughluqit. Në atë kohë, muslimanët nuk trajtoheshin më mirë se sa kafshët. Tughluqi i tha se një qen ishte më me vlerë më shumë se sa një persian. Kleriku ju përgjigj me një fjalë të urtë që përmbante shumë kuptime brenda. Po po, të mos kishim besimin e vërtet, ne do të ishim më keq se qen, duke ju referuar besimit budist edhe masakrave të tyre. Menjëherë Tughluq e urdhëroi klerikun t'i shpjegonte besimin e vërtet. Kështu që Tughluq u mësoi Islamin. Pas kësaj, Tughluqu përqafoi Islamin, edhe bashkë me të 160.000 njerëz brenda ditës. Ky veprim rezultoi që shumë të tjerë të bënin të njëjtën gjë, megjithse popullata e përgjithshme e rajonit ishte më ngadalshme në konvertim. Në fakt, ishte karakteri muslimanëve prijes apo klerik që i quan muslimanët herë drejt prosperitetit dhe herë drejt shkatrimit. Muslimanët duhet t'i qëndrojnë mësimeve të islamit. Materializmi, korrupsioni dhe besimi i ndodhur me risi edhe i devijuar
quan drejt shkatërimeve dhe nuk kishte rëndësi se ishte numri i muslimanëve, sepse ata ishin të dobësuar dhe të përçar. Kur muslimanët i pastruan vetët e tyre me imam të pastër, që në gjendje që të ngriheshin përsëri. Ky është një mësim për çdo musliman. Çdo ngjarje historike na jep mësime dhe kjo ngjarje në vetveten e saj përfshin shumë leksione për ne, për të cilat secili prej jush mund të meditojë rreth tyre. Allahu i udhëzoft të gjithë muslimanët në rrugën e saj, edhe na i ruajt ata nga çdo e keqe. Rënja e mongolëve. Në vitin 1335, mongolët humbën kontrollin e Persisë. Vdekja e Zezë përfshiu të gjitha zinë qendrore përgjatë rrugëve tregtare mongol, duke përfshirë qytetet tëra. Goryeo, Korea, hodhi jashtë mongolët në 1350. Deri në vitin 1369, hordhia e artë kishte humbur Bielorusin dhe Ukrainën në Perëndi. Ndërkohë, Çagataj Kanate u shpërb dhe kryekomandantët vendor hynë për të mbushur Boshllokun. Perandoria mongole ishte e mbushur me trazira të brendshme dhe me luftë civile, pavarësisht nga sundimi i mbetur i lidhur ngushtë me gjakun e Kanit origjinal. Megjithatë, perandoria arriti të vazhdojë të zirohet për gati 160 vjet përpara rënjes së saj, duke ruajtur sundimin në Mongoli deri në fund të viteve 1600. Pasardhësit e Genghis Khan vazhduan të sundonin në Mongoli deri në vitin 1635, kur ata u mposhtën nga Manchi. Sidoqoftë, sfera e tyre e madhe, perandoria më e madhe e tokës në botë, ra në shekullin e 14, pas më pak se 150 vjetësh në ekzistencë. Në skenë, o linte një tjetër perandori, ajo Osmane.